U arrestuan në muajin shkurt të këtij viti si pjesë e grupit kriminal që trafikonte drogë, por pasi gjykata e nxori nga qelia në arrest shtëpie, Alban Gjegji është arratisur. Alban Gjegji u dënua me 7 vite në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Janë këto pamjet ku Gjegji arrestohet me 23 shkurt në një kull në zonën e Laçit, e cila ishte banesa e prindërve të tij, ndërsa operacioni aso kohë u kodua nga policia kulla. Por pas këtij arrestimi të bujshëm për policin, gjykata e la në arrest shtëpie. Pas vendimit të disa ditëve më parë të gjykatës, policia ka shkuar në banesën e Gjegjit për të zbatuar vendimin, por ai ishte arratisur, duke detyruar policin ta fusë sërish në listën e të shumë kërkuarve. Gjegji është një nga 22 të kërkuarit në listën e qarkut Dibër, publikuar këtë të diel nga policia e shtetit, ndërsa mes të kërkuarve rezulton edhe një grua e dënuar për vrasje, po ashtu e arratisur nga burgu në vitin e trazirave 1997. Rasti i Lumi e Hoxhës, dënuar me 25 vite dhe e larguar nga burgu, nuk është i vetmi pa foto, pasi në 22 të kërkuarit për qarkun e Dibrës janë edhe 11 të tjerë. Vetëm 10 prej të kërkuarve rezultojnë të kenë fotografi identifikuese, ndërsa më shumë se gjysma nuk kanë një të tillë. Në listën e të kërkuarve për Dibrën rezulton edhe ish biznesmeni i kromit Vehap Shehu, i dënuar nga drejtësia me 6 vite burg për akuzën e vrasjes.